Burrat dominojnë gjithandej. Por gratë që ishën me pak në numër, patën në rastin të tregojnë atyre se si zhvillohet ekonomia e si mbrohen shtetet. Me qëndrim të tillë shfaq edhe presidentja Kosovës, Atifete Jahjaga, i cila ishte ftuar të flasë në një panel diskutimi me temën adresimi i ekstremizmit të dhunshëm, përgjithësia e përbashkët në Aman të Jordanisë. Terrorism and extremism can the best lift counter. Ne mas mirë do ta luftojmë ekstremizmin duke u angazhuar në të gjithë sektorët, bashkë me të gjitha shtresat e shoqërisë sonë, duke promovuar përfshirjen në qeverisje dhe përfshirjen në zhvillim. Mundësi duhet të jenë të barabarta për secilin. Asnjëri nuk duhet të lihet anash sepse ndarjet dhe përjashtimet janë çerdhe e rritjes për ekstremist. Ata shfrytëzojnë dallimet dhe vuajtjet. Jahjaga kërkoi pjesëmarrësve që të jenë më të vëmendshëm në mënyrë që të çrënjohet ekstremizmi. We are all exposed. Ne jemi të rrezikuar nga kërcënimet e njëjta, qofshin ato nga terrorizmi i brendshëm apo luftëtarët e lirisë, të joshur nga ISIS-i me ideologji të ndryshuara apo mjete financiare. Ne duhet të demonstrojmë vendosmërinë tonë që ta largojmë rrënjën e ekstremizmit, duke qëndruar bashkë dhe duke ndihmuar njëri tjetrin përmes diplomacisë dhe bashkëpunimit në siguri. Bile, Jahjaga është shfaqëmbulse që të plasoj idenë e saj për luftën ndaj së keqes. Edhe pjesëmarrësit e tjerë e duan eliminimin e ekstremizmit. Neve na duhet strategji e mirëfillt për të mbrojtur nga terroristët, duhet ndihma e inteligjencës, pra është i domosdoshëm një koordinim i ushtrisë me shërbimet inteligjente, por edhe reformat politike e ekonomike ndihmojnë në parandalimin e terrorizmit. Kjo ngjarje përfundoi me një fotografim të përbashkët të liderëve. E pamjet e tillë Jahjaga nga Amani do të marrë shumë, pasi pati shumë takime me liderët të Afrikës Veriore e të Lindjes së Mesme, shtetet e të cilëve nuk e kanë njohur ende pavarësinë e Kosovës. Për këtë çështje, ajo loboi tek të gjithë bashkëbiseduesit e saj. Mbas e shpjegimi presin edhe izraelitët, kur u pyet nga Klan Kosova, ish presidenti këtij vendi, Shimon Peres, nuk e pohoi e as e mohoi mundësinë e njohjes së Kosovës. Mendoj se ne kemi marrëdhënie me Kosovën dhe çështja e njohjes është gjithnjë në shqyrtim. E qëllimit i kanë tërsuar tashme zyrtarët e Marokos e Irakut, të cilët tanë si janë duke shqyrtuar mundësinë e njohjes së shtetit të Kosovës.